Përshëndetje për gjithë juve, shikues të nderuar, përndisht në edicionin orës 13, së bashku do të njemi me disa nga ngjarjet kryesore deri në këto çaste që po flasim. Në fakt, edicionin po e nisim me zhvillime që po ndodhen sot në kuvendin e Kosovës. Aty, kryeministri Albin Kurti ka treguar 6 kushte në mënyrë që të pranoj themelimin e asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Sipas tij, ai nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive dhe mund të zbatohet vetëm pas marrëveshjes finale. Asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. E dyta, asociacioni nuk mund të jetë monoetnik. Duhet të ndërroj emrin, nuk mund të ketë bartë asnjë pushtet publik apo ekzekutiv dhe duhet të shërbej vetëm bashkëpunimit horizontal të komunave sipas kushtetutës dhe ligjet për veçqeverisje lokale kreu 5. Të drejtat e pakicave kombëtare dhe mekanizmat mbrojtës përkatës duhet të ngërthejnë parimin e reciprocitetit ndërmjet dy shteteve respektive, si dhe të marrin parasysh standardet dhe modelet evropiane. Deputet, para vendosjes së asociacionit, strukturat ilegale të Serbisë në veri shuhen dhe bëhet dorëzimi i të gjitha armëve ilegale. 5. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Dhe vetëm pasi Serbia t'i ketë pranuar parimet e kartës organizatës së Kombëve të Bashkuara në raportet e saj ndërshtetërore me Republikën e Kosovës, dhe 6. Presidenti i Serbisë i tërheq letrat e dërguara te 5 shtetet anëtare të BE-s dhe tek të tjerat për mos pranimin e aplikimit të Republikës së Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, që paraqet edhe shkelje të pasoj marrëveshje Thaçi Daçiç të 19 prillit 2003. Ta është pra ishin reagimet e deputetëve opozitar pas kësaj deklaratit të Kurtit rreth asociacionit. Sipas tyre, data e sotme 2 shkurt është datë e pranimit të tij nga kryeministri. Po besoj që kjo datë e sotme e 2 shkurtit vitit 2023 është datë e pranimit të asociacionit nga kryeministri i Kosovës. Nuk po them që është mira keq, mos më keq kuptoni. Unë po them që kryeministri i Kosovës tha që marrëveshja vitit 2013, që është tani obligim ndërkombëtar për Kosovën, është e bëshme me disa kushte. Por e bëshme është. Dhe kushti thelbësor që besoj se jemi pajtuar gjithë, është që ky asociacion të jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, ky moment, kjo ditë, duket jetë një koordinim i mirë mes dy liderve, pra mes kryeministit ton dhe presidentit sërb Vučić, të cilët në të njëjtën ditë, në të njëjtën moment, janë duke jap lajme të rëndësishme për drejtimin që do të marrë kjo marrëveshje. Një palas që kur shkon në kështjell, nuk bëhet detyrimisht edhe mbret, por ajo kështjell bëhet cirk. Edhe kja, pra, kryeministri cirk e bën Kosovën. E ka kallë Kosovën për asociacionin. I ka motivu njerëz për me vdek për këtë çështje dhe i ka harru krejt. Ky shumë mirë e din që unë i kom ofru këti të ndërmarim akcionet të ndryshme në veri, por ky nuk ka pas guxim, edhe atëheri kom thonë që është mashtrues, është i pa guxim shumë, nuk ka guxim, edhe sot i them të njëjtat fjalë. Faleminderit. Ndërsa ajo që ka bërë sot zoti Kurti ishte një spektakël dhe humor, duke u tallur edhe me deputetët edhe me qytetarët. Andaj zoti Kurti, duke e parë që pas ke aftësi me bë spektakël dhe humor, ju kisha ftuar me shku në Big Brother. Policia e Kosovës ka arrestuar një person në Lipjan, ai fillimisht i ka ikur policisë dhe më pas ka hedhur një sasi të narkotikëve nga vetura. Policia e ka arrestuar atë si dhe ka arritur ta sekuestroi sasinë e drogës. Me vendim të prokurorit, i dyshuari pas intervistimit është dërguar në mbajtje.
Ndërkohë, dy gra janë arrestuar në Deçan pasi për shkak të një mosmarrveshje kanë sulmuar fizikisht një burr. Janë arrestuar dy të dyshuara femra kosovare pasi që të njëjtat pas një mosmarrveshje kanë sulmuar fizikisht viktimën mashkull kosovar. Palët janë intervistuar dhe me vendim të prokurorit, njëra prej tyre është liruar, ndërsa e dyshuara tjetër është dërguar në mbajtje, thuhet në raportin e policisë. Shikues të nderuar, këto ishin disa nga ngjarjet kryesore deri në këtë çast që po flasim. Ju mund vazhdoni të informoni në portalin gazetaexpress.com, ndërkohë ne do të takohemi sërish në edicionin orës 15.